Por me çfarë leverdije kanë shtetet e Evropës që ta njohin shtetin e Palestinës, duke, le ta themi, në një farë mënyre, duke i dalë kundër mbështetjes që ka Izraeli nga shtetet e bashkuara të Amerikës? Atëherë, nuk besoj se ka diçka kundër me atë që mbështetin, sepse nuk dalin kundër interesave po, në këtë rast. Po, për të interesave, fakti që tani dalin dhe e njohin shtetin e Palestinës. Atëherë, në radhë parë duhet shohim reagimet popullore, të cilët çdo popull, çdo qeveritar do bën llogaritë veta. Çdo nëse shikoni që presidenti Biden, të gjithë po thonë që presidenti Biden do t'i vuajë pasojat e kësaj mbështetje në zgjedhjet e nëntorit. Për arsye sepse kemi të gjithë universitetet amerikane të cilat bën bojkote, të gjithë studentët e rëmarallë. Por ne do shohim për shembull që dje në parlamentin francez deputetët ngritën flamurin e Palestinës. Pra do thotë që ka një reagim. Ndërkohë që e gjithë media, të gjithë rrjetet sociale, të gjithë shka po popull, të gjithë popujt, aty dhe të gjithë po friksohen, sepse kjo do të jetë një, ato e quajtën një ortek. Dje e quajtën, është një ortek i cili varet në derën e cilit do ngelje. Dhe në derën e cilit do ngelje, thotë, shpia ti do prishë. Dhe ne kemi parë dje bledi një... Askush nuk po guxon që ta marrë mbi veten e ti, që të thotë që të jetë. Kemi parë përgjatë shumë këtyre kohëve të fundit, po dje si të mos ka qenë një sensibilizim i jesh zakonshëm, të paktën për atë që u shfaqi dhe me video dhe me pamje grafike për sulmet në kampin e Rafal. Pra një sensibilizim gati një në dy story, mos them të gjitha me radhë, të pak dhe në rrjetet sociale kanë qenë të njëjta. Tani, edhe fjala e kryeministrit Izraelit, prandaj dhe po thuar se të gjithë njerëzit përveç atyre linjës politike... Ngjalli pak zemërim, reagim. Ngjalli zemërim, sepse jo më larg se dje, në të vetmen qendër shëndetësore, se nuk kam hospitale Gaza. Gaza është e shkatruar totalisht, në të vetmin qendër shëndetësore në Rafa u goditën generatorët të cilët furnizonin me energji, se Gaza nuk ka ujë, nuk ka rrjet të kanalizimeve, janë shkatruar me qëllim, janë shkatruar dhe këto ndihmat e Shteteve të Bashkuara pse ngecën, pra u ndërtuan prishur pikërisht këto kanale ku ato kalonin apo jo? Jo. Atëherë, kanalet që kalojnë, ato janë galeri. Atëherë, nëse flasim për ndihmat humanitare, Shtetet e Bashkuara kanë ndërtuar port. Ka ndërtuar një port në Gaza. Po i lënë qytetarët pra atje